Biografin, po unë një ditë burg nuk e kam bo për 14 vjetë të qifsha motën. Në gjyq shkon çdo lloj njeri, shkon në gjykat paraqitesh, po do të dalish fajtor, o motër shirë, jo si ti që të ka fut gruaja jote në burg, ha? E motër shkar dhe moti ta qifsha motën. Edhe asaj policës ja ke marrë fotografin nga diga mbrendshme, ka me të qi mbyll në gjykat, ma e men. Jo me traf tyrë, se ty të traf me kartë qikur, me ty nuk merrem. Në gjykat ka me tregu nga ke nxjerr qatë foto. Oj kurv muti, oj kurv muti, oj kurva muti. Oj kurva muti, 100 serb kundra njanit, ja u qifsha motën. A do një famë, are ma merri famën e karit, are hyp një shtu, ja? Are ma merri shit famë karit. O, po, po, are pra, are ma merr famë, kush do famë? Kush do famë ju nga Shqipnia? A e merr shit kar, ha? Hajde edhe ti semi Dubajt, bandita, Rasima, Koz, ja aty kozak shaj si ishin afro. Ishin afti. Me shanshta, Rasima, ku di gja, shant mera, put qifsha, kurven terroristat e mutit, rëp shima, 100 kurva kundra njaj, të më hani karin. Hajde pra, hajde më dil. Hajde më dil, o kurv muti. Qifsha kurven, qifsha kurven të ba viktimen. Të ba viktimen, kurva muti, del të më sha, mu në Angli, rëp shiri atje, kopili i vogël, mun tezja vet, më ka marrë mu më sot e mu, unë me djalin e tezës vet kam marrë bukë, rëp shimi shate, djalin e tezës vet, qifsha motrën i thote banditi, pu qifsha motrën, ta qifsha motrën, maj kurv, droga gjinta, me ti marrë byth shqir, marrë byth shqir, e ke pli semit, e ke pli banditit, e ke e pash videon e quna, e kishin shtret tjetrin, tet burra në anë e motër, tet burra rrëzojnë Van Damin në shia motër. Van Dami deri tek grush tet burra. I gjushin që e ke pli semit, e ke pli banditit, e ke pli fajës, me marrë në lek, o të shifsha kurvën, pedera, muti, bëth shira, pa e neca, bëth shira kurva, bëth shira muti. Unë si kam përdor lekët e popullit me ju njek ju mrapa marrë kurvi interneti. Nuk i kam përdor, unë as kam përdor mi u shit karucin fëmijëve, as mi u shit grave, mi u shifsha kurven, as mi ra me dorë si fajeri, e ti bandit atje pri Merturi të ba ti për Skandrebeun, një beth shira, mu ti më har kari mu për Skandrebeun, më ha kari mu për kryeministra, më ha kari mu për një, mu më ha kari vetëm për Nënë Terezën, Adem Jasharin, tjerë që më rrohet kari, a jeni gjalla, keni vdek, krejt byth shira keni qanë, rëp shira na keni bo me dalja shtetit, nxënës me 14 vjetra vdimi, po ju shifsha motën, ju shifsha motën, ju shifsha motën. Nuk vi unë pri prostitutave rëp shira si që jeni ju, shkardhata e interneti, që ke tjetë, a jenë në Gjermani, unë jam pjellë motrës tane të qi motën ty Armet. Unë jam të qi motrën ty, të qi motrën ty jam. Jam t'i fut lapën pjellë motrës tane. A, mja lipi pjellin erë, e të qifsha motrën, rëp shi muti. Rëp, shima, muti, kujtën se në më ka bo lopa një, vret më të shkërdhefsha rëp, vret më të qifsha rëp, futëm plumin. Po të kam bërë që atje më futëm plumin, tu shkrujt me mesazhe, ka me të vra, ka me të pre, ka me të gjujt, ka me... Unë mren atja s'kisha telefon as i gjak, ta nën shkërdhimat, quf, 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 si byth shqir. Erdhe ti sem New York, s'kishe bole rrene, dole blof. Ty ta kam dhi karrierën, ty ta ha kap zerrin, o kurv, o kurv. Mu tre mo nuk ju turrem tanëve juare, byth shira, se unë e di që jeni të pabes. Për ruëm si kam një tet vllazën me veti, njanëm njek, shin byth njëni tjetrin, rrinë brezin tem. E kupton, o kurv muti, ti je pa letra, o të qifsha motën. Po pra ne e lemrut policin që të se kujtoshi se jam pa letra, o të qifsha rëp pjell, o të qifsha rëp pjell, qifsha. O të qifsha rëp pjell, o të qifsha motrën, o legen. O të qifsha grun byth, qifsha është gruaja jote të fërku pjellin, veç të pa moj si do të një. Shifni herë sto herë si 2 metrash 1,90. Shifni herë kush më ka i natit ma marri karin goj, ma shifni herë. Ma shifni herë, mi shifni qëta bolje, shif si duket bolja, nënë e motra, është 90, 900 gram njëna, 900 kari është 43. Ma shifni herë, ja u qifsha motra, vetëm ju që më keni natë. Ju njerëz të e mirë më falni, më falni, më falni, se më kanë ranë qafë, më kanë sha babën, nanën, degmit, gjallë, rëpshirat janë të më ranë qafë. Shta njerëz të e këshi, hajde ma shifni me motrat bolët. Unë ta shi motrën më kurvë. Unë ta shi motrën më kurvë muti. O, kurvë muti. Në pse ngatrohesh me krejt botën, unë s'jam ngatru me krejt botën. Jam du ngatru me qata se m'bin qaf për famë, rëp shkërdhimat. Tash nuk lanë gja pa ba motrën e vetë e shesin për famë. I nxarin pidhit nuk ju ha kari, që i kam barë ba, banditit unë. Që i bana tjetër, tu sha, tu ba dhe viktimë, unë shaj që qirëp, e tham të kam sharrat kari. O më vrit, o më rri karin, po të ba si viktimë, më ka sa familjen, ku sha familjen më rëp qirë. Shkon të vo fotografin për millet, po më shtyll ka me të vu, ka me ta shi motrën o bandit. Shtyll ka me të lanë moj kurv muti, moj kurv ke ndru shpin mra më rëp shqir, se ti shova atje, se unë ty vetëm me shtet kam me të kap, se s'kam ku me të kap kun tjetër, vetëm me ta shi motrën në vend tjetër, rritu më shef më rëp shqira muti, më rëp shqir interneti, më klysh kurve, më klysh kurve me të ba video, si ku është ne, si ku është ne, si e Klaudja në storin tim, të rraf Klaudin i pi, më të shifsha motrën. Pa diku është gangster o pjell nane, me rraf Moisin është gangster, sa është 2 metra, me më rraf më rrafin erdi. E më kanë rraf, i kam rraf, s'ma kari, se je 2 metra bo. Po ja me rraf që ata erdi, 1 metër, mira, pap, mishi, e ke pli semit, e ke pli këti, më duhen ose një 1000 dollar, e ke pli semit një dy shpule, çuk, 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 e ke pri banditit, e më duhet i qik fam pri fajrës, e ke edhe pri fajrës. O, ti o shifsha, kurva të. Traf me adi që është o pjell nane me të shkull hunën, me të heq gërmazin, me të fut në kofo, o pjell nane. Jo traf me liprash. O të shifsha, rëp pjell. Rëp shima, moti. Rëp shima, thu si një të ba, rëp shima. Thu si një të ba namin, rëp shima, moti. Rëp shira i interneti, jau shift kinezi nanën kush ju ka pru ju këtorë. Jau shift kinezi rëp, jau shift. Jau shift kinezi rëp. Ne? Ka hi ai semi e dashnurja ime për famë me Lasanin se marrën dekun për famë. Ai për famë marrën dekun, bukuroshja Dubai. Jam New York, dil shtu të rren kalamajt e Shqipnisë, unë shi kurve në rrët. O rrët kari, mu vetëm me plum, me tjetër gjonë s'keshe me mbavish, më harë karin. Po më brave je burr, po më brave. Më dil pare je burr. Dile, ha? Dil. Dile kurv, dile vrete moj kurv, ju mos shkruj ma mesazhe. Ka me të vra, ka me të pre, ka me të therë, ka me të gjujt, ka me të vra. Mos më shkruj ma se më keni harë karin me të shif sha motrën. Unë si kam ba gjan kuj, si kam shi motrën, si kam ba sen, si kam lek borxh kuj, një e pjell nanën në Amerikë, 1 dollar. Për 14 vjet, 1 dollar të shif sha motrën. E ka lokalin Mojsia mes Shqipnis nuk i ha kari, ta shi motrën, ty e kam ba me djerës, ta shkardhe i rëp, ti shi rëp, në pjella, pjell rëp shmuti. O pjell rëpsh, nuk kam marrë prostituta, unë shifsha motrën ti shet rrugave. E të re dën shima, dë motër shima, ja kam një mu, ka keni një mu, jo mërë motër shkardhema. Një mu ka munër, jo ju, ma i famshmi i vërtet në Shqipni, ju ka fal 50.000 dollar 20 varfën shtu, se ju 50.000 dollar m'ju ngre për kamsh, ju s'ja qëni nënë stuj më rëp shira motit. Rëp shirat e motit, rëp shirat u re miletin. Rëpshira muti, majsia, majsia, të thanë semit shifsha vorrin e babë, të gjy dy makarona, tak e fal, ti e faloj kur, mu s'ma kari, unë me lek, pa lek, ha kran, e po e fala unë kam vdek, po të fala unë kam vdek, pa e di ai se, si reagon Mojsia, pra ne nuk vjen me më taku se s'ka pyetër, kur takosh, edhe je burr. Po me të shoh nuk shoj, mose i kam dhënë fjalën të njerëz se nuk jam kurrë si puna jote se mu më shkru ndryshe ti shkru ndryshe me na gatru. Nuk gatrohem unë me njerëz se kam bë bjen kish, nuk jam pjedh rëpsh si puna jote ara po të qifsha kurve. As nuk dal të shoh musliman të ndershem unë këtu, si sta banditi. Unë hina ke banditi, hina ditën e jetem dark për me i thanë mos shaj e shoku, li shaj vetëm njerëzit që janë shok. Ky tha shaj Kuranin. Unë s'do me shaj Kuranin në figurë. Ç'm kanë bë më musliman më? Unë s'm kanë ba gjamër musliman. Ai pa parim kuq ka pa dham, goj dy dham, si shkardhat në Francë që atje, do mu rraf me marr azil politik se atë e depërtu në Shqipni. Shar borxhi i kam unë, s'du me sharë musliman. I thash nuk do më futi shant merin. Edhe Rezartin, o ja u shifsha motrat të treve. Të treve ja u shifsha, tu më sha mu. Shaj Kuran, shar pune ka me sha Kuranin në figurë. A më kanë ba gjamu musliman jo. Edhe në qëse më ka bo, më ka bo mu një musliman, s'më kanë bo tanër. Mus më kanë bo këtë. Po në dul. Po lëshon. Përshëndetje, Qa ke ti, Viktor. Se ma qënë lefin? Se ma qënë lefin në shumë? Të qova unë të qova. Do me sha, do me një si burë, Jo, se nuk du mu sha. Deshta me bisedu diçka me ty. Jo, s'ke nevojë me bisedu me mua si gjë. Kur të marrësh avionin, dish më takosh mu si burr, edhe aty kena unë e ti. As nuk shaj. A ishe atje, a kryve punë? Isha kryva A punë. doli semi edhe- mbrapa? Jo, nuk ka dalë Semi, ka dalë ai nga Kosova. U kryj muhabeti, Semi s'ka dalë. Prit, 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 një sekond. Nuk ka dalë Semi, është e vërtet, nuk ka dalë Semi, ka dalë dikush tjetër nga Kosova, që ndoshta ai mshefet pri frikës vet, po shit javë do ta kapin ata dhe i nxjerr gjitha gjanat. Ti, unë me ty, Semi s'ka dalë. Gjë tani, ore nuk di gjë unë se nuk merrem me punën e policisë. Ti Semi Dubajt, unë nuk të shaj ma me nan, as me bab, as me rob, as me familje, as më ka borxh gruaja jote, as motra jote, as fëmijët e tu, as i gjë. Ti më ke sha babën vdekun, më ke sha dhe nanën, më ke dalë të rrem, më ke rraf ti mu nanën, me më rraf mu nanën, unë ta djeg gjycën e fisit mrena ditë, e di ti. Edhe ti ma djeg me trafun nanën ty, se nuk i rrët kari. Tani ti ke dalë të rren. Unë nuk du me të sha më. Kur vish ti si njeri, si s'ka rre ty nes kurva, ty nes byth shiri i vogël, po unë nuk ti kam tregu që atë kanë bo Nesti Albani ata, do i morin zhvesh kur ti nxjerr me mesazhin tavalin ty. Edhe, do i Po, morin zhvesh tjetër. Me rëndësi, me Unë nuk kam rëndësi, as i bëj, me nuk rëndësi, shaj ma, pas kum dalë. nuk të ofend, unë nuk të, jo, jo, nuk e di se ç'a banin privat ti, e mos më shkruaj mu mesazh, Mara- jo El Parupi, Atë ka Mu dalë, në gjashtë atë ka unë, dalë, gjashtë atë ka ke. dalë Semi të policia që të ka fut në burg. Jo, s'ke dalër se ata din vetë, më tregojnë U kryj mu, nuk ke muhabeti. dalë. U Nuk ke kryj dalë. muhabeti. Kur më takosh ti mu, edhe i Po, gjë. mirë. Shtë shiktu. Jo, jo, rreshtu herë se nuk e kam marrë unë se ti Ah. ama qove tani. Edhe i herë, Ah. se sharren ti këta kalamajt e Shqipërisë me msha mu, po ti jesh burr, mos rritu msha, se unë aty s'kam çam ju bë. Mos Mos fal, rritu msha. mos fal, mos fal sikur për burgun. Kur të kesh fakte, Rregull, del thuj. Okej, okej, kur të mbish Kur të kesh davalin do fakte, t'i del nxjerr. thuj. Del si burra. Rregull, ika, ika. Kalon Okej, mirë. rregull. Atë mirë, shnet. Okej. Është dikush tjetër që e ka lajmëruar çuna, edhe po a ka ky komunikim as ka, s'di gjë unë shoku. Por ti je burr, ti merr avionin, takon mu, ulesh në tavolin, edhe i sqarojmë gjanat si burra është shoku, nuk i sqaroj unë si kurva. As të bon rrena, as të modifiku për fam, as dalun t'i thanë që i kanë gjytë semit, i kanë ra semit, e plasen semin, e shtren semin, i kputen semit, a kupton, del si burrë, takon si burrë, ulën tavolin, po nuk ta dhash armen, prit i sekond. Shiku jeti se merr avionin, prit, prit. Shë edhe i herë semit të çuna. Edhe Lashanit. Thuj Lashanit hajde edhe i sekond. Shiku jeti sem, po nuk ta dhash armen, mushme, me ta dhënë dorë, po ke bole me mzhyta semi Dubajt, edhe mu shkë kryshe më left në arkivol. Shkash, ball për ball, vetëm unë e ti. Ta jap në dorë, po ke burr më vretëm ti. Vret. Me mesazhe di, me kërcënime, kërcënoni, dhunoni psikologjisht, ndjekni, përndjekni, shani, ofendoni, ndjekni nga mrapa, sa të doni, është puna juaj o vllai. Kjo është biznesi juaj. Unë nuk du mi sha. Mu më ka marrë që ja kam sha edhe rëp semit, tregoj drejt, nënë e motër. Edhe bandit shti rëp shirit, edhe këti rëp shirit ndje marrë se nuk e ka familjen e keqe. Se është ky klysh kurve, drogazhi, pijanec, patatik, i smun mendor. Shkon të bë video, ai mund shisi motrën e vet lakurishë. Sham ju bërë çuna, çka kam ju bërë? Janë të msha për ditë, janë të msha me natë. Më kanë sha babën ndjekun, më kanë sha rëp. Janë të shpif, të rre. Thu se unë jam si Osama Bin Laden, unë tiket nuk kam për 14 vjetër. Kam shku një 2-3 herë për gjykate. Shife çuna. Ja është kam i denoncim në 2016. Një rëp shqire këtu nga Elbasani, një prostitut.